Po, jam shumë i kënaqur që i marrim 3 pikë, po edhe i kënaqur që e bëra golin e parë me skuadrën. Kena një rrugë të gjatë, mbas 3 ditëve që kena ndeshjen me Faroe Eagle edhe duhet jena gati gjithë. Po ato u lodhën një shik më shumë edhe patëm më shumë hapësirë dhe i bëm dy gole të bukura Sani dhe unë edhe duhet vazhdojmë kështu. Do ikim gjithë bashkë ne, të fokusuam, nuk kena kohë për të menuar shumë edhe duhet të marrim 3 pikë. Sot e bëm hapin e parë të rrugën tonë se kena rrugën e akoma gjatë, kena Faroe Eagle, pastaj kena edhe ndeshja qërë, po duhet t'i na fokusum tani me këtë ndeshja t'i marim 3 pikë. Faleminderit shumë që ishit gjithë këtu edhe Forca Shqipëri.